madh, si që është grupi ju në parlamentar, nuk ka mundësimës me pos një dalim për një qështjet saktuar. Por ka mundësi të fitoni mbi 50% sërish? Unë besoj dhe jam shumë i sigurt që besimi qytetar dhe tjetë më i lartë se sa në vitin 2021. Kjo për shkak të atë nevojës tjarë zakonshme që ky vend ka për të ecur në tempo në njëjtë përpora si që është duke ecur deri më tani. Do të presë në një përkraje edhe më të shtuar se në zgjedhjet e 2021-s. Rikonfirmim dhe shtim të besimit duke analizuar zgjedhjet e vitit 2021. Lëvizjeve të partive opozitare? Partitë opozitare nuk e di nëse mund t'i quajmë lëvizje, ata kanë ngecje. Nuk kanë lëvizur nga vendi dhe ja kanë huq çdo 6 muaj. Tash i poshtë do video. Çfarë vjen kjo? Të kryetorit të Partisë Demokratike duke thënë, duke sfidu kryeministin, hajde shkojnë në veri, kryeministri Kurti në veri, shkon kur ka punë, sikur sot me vënë gurë themele të stacioneve policore, shtëpive, institucioneve të rëndësishme. Nuk shkon kur i thotë një kryetori partisë opozitore që zguxon me dalë vetë për kryeministër. Do thotë keni fjalën për fjalimin e kryetorit të Partisë Demokratike që tha kryeministri i Kurtit nuk duhet ose duhet të shkojë në pjesën veriore të vendit. Po, ai e ka quajtur kryeministrin tocs. Po. E un po e quaj ato tocs sa ai zguxon me garu për kryeministër edhe pes pol zgjedhje më moj çdo herë kam e gjetë një kandidat tjetër në PDK më i thon delte se un s'po duam. Po thoni që ja ka frikën kryeministrit aktual Kurtit? Po, ai mundet mos më friksu, po zguxon me dalin zgjedhje se e di që hup. Edhe don me rujt veten mos më djeg, don me djeg bashkëpartiak të ti. Do të jemi këtu për të diskutuar sërish këto tema. Bajram, faleminderit shumë për prezencën kompas. Edhe juve për ftesën. Do të shkojmë në një blok të marketingut të ndëruar shikues për të kthyer me tema të tjera, edhe për një pjesë të emisionit.